jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lerek Sylmeta. Mirëmbrëma shikues të ndëruar, këto janë lajmet qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Kandidatët për deputet, kryetarët e komunave rezikojnë postet e tyre. Hakmarrja e Mustafës, Bulliqi tregon arsyet e largimit nga lista. Zotimet para elektorale, Hoti premton integrimin e plotë të Veriut. Vetëvendosje do të hetoj shikun, Albin Kurti shpalos pikat e qeverisjes. Zgjedhjet e sivjetme në listat për deputet do të kenë edhe kryetar komunash, të cilët kanë vendosur ta sfidojnë veten e tyre. Analistët politik ndajnë mendime të ndryshme rreth kësaj mendësie të partive politike, pasi thonë se nëpërmjet këtyre individëve synohet grumbullimi i votave, por nga ana tjetër edhe mund të rrezikohet pushteti lokal në rast se këta kryetar komunash nuk japin dorëheqje nga pozita e deputetit. Kryetarët e disa komunave të Kosovës në zgjedhjet e sivjetme do të garojnë edhe për deputet. Ndonë se kjo vlerësohet si një strategji që të fitojnë vota, për t'i lënë ulësin në kuvendit një kandidati tjetër, për sëri ata rizikojnë të humbin pozitën e të qenurit udhëhes komune. Kryetari aktuali i Prishtinës Shpend Ameti, Rasim Selmana Jakës dhe Mimoza Kusari Alternatives, janë tre kryetarë komunash që i kanë hyrë edhe garës për një ulësit e kuvendit. Albulena Azim nga vetëvendosja, ka treguar se Ameti ka ardhur si propozim nga dega e Prishtinës. Shpendi, koncepti që ka e vetëvendosjen Prishtinë, është të pëlqyer edhe nga qytetarët e komunave tjera dhe natyrisht që ata po e kërkojnë një kryetar si Shpendi dhe një program që ka lëvizja vetëvendosje në komunën e Prishtinës. Pra në qoftë se do të pyetesh a unë, Shpendi do të duhej të vazhdon të jetë kandidat i ardhshëm për kryetar të Prishtinës dhe natyrisht që kjo vendoset në organet e televizjes vetëvendosje dhe kështu është një vullnet. Pra, vullneti përgjithshëm i antarësisë i aktivistëve tanë është që Shpendi të vazhdoj të jetë kandidat i ardhshëm për kryetar të komunës së Prishtinës. Analisti politik Ramush Tahiri, këtë veprim të partive politike, e shesi si metodë të mirë për të grumbulluar vota nga këta individ. Mirë, po synimi është që të tërhekin votus dhe ma vonë ai të jep tërheqje nga pozita e deputetit, jo kryetarit komunës, dhe mandej të shkon nga lista pasuse. Albert Krasnisi nga KDI, gjithashtu është prerur se kryetarët e komunave janë zgjedhur për të qeverisur me komunat të tyre për 4 vite, dhe si pasoj nuk mund të kenë fuqinë elektorale të njëjtë, nëse garojnë edhe në zgjedhje nacionale. E para konsideroj që nuk është e ndershme që këta kandidat të cilët janë, ju kanë fut garës për deputet dhe njëkohësisht mbajnë postin e kryetarit komunës, për shkak se ata janë mandatu, kanë një post atje dhe një mandat për 4 vite të cilin duhet ta çojnë deri në fund. Dhe nuk mendoj që do të kenë fuqinë elektorale të njëjtë siç e kanë pasur në zgjedhjet lokale, për shkak se shumë prej votuesve mund të hezitojnë të votojnë, për shkak se nuk e dinë saktësisht se a do ta mbajnë ulësin e deputetit apo ata të kryetarit komunës, në kohën kur të njëjtit kanë shfaqur ambicie edhe për një mandat të dytë. Një praktikë e tillë është ndjekur edhe më parë nga lëvizja vetëvendosje, ku në zgjedhjet e kaluara nën kryetari aktual i Prishtinës, Dardan Sejdiu, pati dhënë dorëheqje nga pozita e deputetit për t'ia liruar pozitën Fisnik Ismailit. Ndërsa nga mundësia për të qenë edhe njëherë pjesë e kuvendit, janë privuar të zëshmit e LDK-s kundër demarkacionit. Shpejtim Bulliqi nga kjo parti në një intervist për televizionin ka treguar arsye të përjashtimit nga lista, por ka thënë se nëse do t'i ofrohej një post ministror, do t'a pranonte. Nuk do t'a ketë mundësin me që të jetë deputet në kuvendin e Kosovës, për faktin se u largua nga lista zgjedhore partisë që dha kontribut për vite me radhë. Bëhet fjalë për ish deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Shpejtim Bulliqi, i cili për këtë largim ka bërë fajtor kreun e kësaj partije dhe nënkryetarët. Bulliqi gjatë një interviste për Tribuna Channel tregon si largimi i tij nga lista zgjedhore nuk ka qenë befasi për të, pasi që ai edhe më herët nuk ishte pajtuar me mendimet e partisë. Madje për këtë ka treguar se kush e largoi nga kjo parti. Unë nuk është diçka që më ka befasuar.
për faktin që ju din shumë mirë që opinionit publik për një periudhë gjatë kohore, edhe më herët ju është servuar nga disa zallëns, në thojë zatarës të quajtur të Lidhës Demokratike të Kosovës, cilët në një farë forme kanë kërkuar dhe më herët largimin tim nga Lidha Demokratike të Kosovës. Kështu që veprimet e kryesisë së LDK-s, po them disa prej anëtarëve të kryesisë së LDK-s, dhe struktura vërhese të LDK-s, po dihet e punë është fjala për kryetarin edhe nën kryetar. Profesori gjeografis Petin Bulliqi thosë se është për keqardhë dhe largimi nga lista edhe i kolegëve të tij. Mua më vjen shumë keq që më këtë rast janë sankcionuar edhe kolegët e mi, zoti Fatmir Xhepi, mjeku i menjor Bajaku, Hatim Bajaku, zoti Adem Salihaj, zoti Murat Hoxha. A ndër tjerë është ka thënë se nuk ka qenë nevojshme lidhje koalicionet me partinë alternativa, pasi që si pas ti, më shumë do të kishte vota nga deputetët e larguar, sa partia u dhehequ nga Mimoza Kusaj Lila e Ilir Dida, duke thënë se nuk kanë asë edhe një autobus me njerëz. Dhe mendoj që po të ishte menaxhuar më mirë situata, ne nuk kemi pas nevoj për subjekte tilla politike, t'i fusmi në listën e Lidhës Demokratike të Kosovës, t'ju zënë vendet aktivistëve devotshëm të Lidhës Demokratike të Kosovës, dhe me siguri që këto subjekte ju e dini shumë mirë cili është potenciali tyre, të gjitha së bashku me i bërë, po thëmë, nuk ka ofrojnë më shumë se një autobus njerëz. Lidhja Demokratike e Kosovës ka përjashtuar nga gara zgjedhore disa ish deputet të cilët nuk u pajtuan me vendimet që o morën nga kryesia kësaj partije. Ndërta janë ish deputetët Shpetin Bulliqi, Fatmir Xhepi, Hatim Bajaku, Murat Hoxha e të tjerë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nesër bën tërheqjen e shortit për nditjen e subjekteve politike në flet votim për zgjedhjet nacionale në vend. Në njoftimin e dërguar për media, bëhet e ditur se tërheqja e shortit bëhet me fillim nga ora 11. Ditë më parë, KÇZ ka certifikuar edhe listat e kandidatëve për deputetët e Kuvendit të Kosovës. Ani pse fushata zgjedhore nuk ka filluar ende zyrtarisht, tre kandidatët për kryeministër po vazhdojnë takimet me qytetarë dhe prezantimin e platformave udhëheqëse. Kandidati për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje Albin Kurti, duke prezantuar 40 pikat udhëheqëse të kësaj partie, ka shfletuar si kryesoren hetimin e veprimtarisë së shikut. Lëvizja Vetëvendosje ka shpalosur 40 pikat programore të qeverisë së kësaj lëvizje. I nominuari për kryeministër Albin Kurti, pasi qeverisja e nesërme e Vetëvendosjes do ta zhvillojë vendin në të gjitha aspektet e sidomos në atë ekonomik. A i shtoj se Vetëvendosja asnjëherë nuk do t'i rrezikojë interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Qeveria e Vetëvendosjes do të sjellë zhvillim të qëndrueshëm ekonomik përmes fondit sovran e Bankës Zhvillimore. Sovranitet shtetëror nëpërmjet ushtrisë e përmes Bashkimit Mitrovicës. Integrim të plotë të serbëve përmes dialogut të hapur me ta. Qeveria e Lëvizjes son nuk do t'i rrezikojë interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian në Kosovë. Sipas tij, plani zhvillimor do të mbështetet nga krijimi i Fondit Sovran, Agjencisë Zhvillimore të Kosovës dhe Bankës Zhvillimore të Kosovës. Fondi Sovran tha se do t'i marrë në pronësi asete strategjike të Republikës së Vendit dhe do ta ketë përgjegjësinë ekskluzive në rritjen e vlerës së Trepçës, Kekut, korporatës së Thengjillit dhe Postelekomit të Kosovës. Kurse lideri i kësaj partie, Visari Meri, tha se 40 pikat janë programi i cili do ta paraqesë ndryshimin që do të ndodhë në vendin tonë. Në këto 40 pika, si pas ti, ngërthejen të gjitha nevoja që i ka sot vendi. Po ashtu, një republik e cila nuk është të zhvilluar ekonomikisht, nuk mund tjetë as plotësisht sovran. 20 pikat e Lëvizjes Vetëvendosje e sovranizojnë republikën, i abashkojnë asaj teritorin, i ambrojnë kufirin. Ndërsa, i pari komunës e Prishtinës, që është kandidat për deputet nga kjo Lëvizje, Shpenda Ahmeti, ka thënë se Vetëvendosje për çdo çështje madhore ka pasur çdo herë zgjidhje. Madje, edhe për çështjen e demarkacionit, ai tha se i kanë 6 plane. Kemi plane 6 pikësh për demarkacion. Kemi plane dhe qëndrime gati se për çdo çështje të rëndësishme. Në fakt, mendoj se vetëm është Lëvizja Vetëvendosje që i ka të shkruara qëndrimet dhe zgjidhjet.
Ndërsa, kandidatja tjetër nga kjo levizje për deputete, Albulena Haxhiu, ka shpalosur 11 prioritetet që ky subjekt e ka për shtetin e së drejtës. Duke shtuar se nëse vi në pushtet, prioriteti kryesor do të jepet hetimit të shikut. Në anën tjetër, kandidati për kryeministër nga radhët e LDK AKR Alternativa Abdulla Hoti ka qëndruar sot në Mitrovicë. Ai me bashkëpunëtorët e tij vizituan punimet që po zhvillohen në stadiumin olimpik Adem Jashari dhe në urën kryesore mbi Ibër, nga ku është zotuar për integrimin e plotë të veriut në Kosovë. Veriu i Mitrovicës do të integrohet plotësisht brenda sistemit të Kosovës. Këtë zotim e ka dhënë mbi urën e Mitrovicës kandidati për kryeministrën nga koalicioni LDK AKR Alternativa Abdulla Hoti. Hoti gjatë vizitës që i ka bërë Mitrovicës potencoj se qytetarët e këti qyteti, pa dallim do të lëvizin shumë shpejt lirshëm në të dyja anët e qytetit. Mitrovica e ka simbolike në vetë, falë për kushtimit të qeverisë. Ne sot e shohim një urë që shumë shpejt do e lidhë plotësisht të dy anët e qytetit. Kemi qenë vendosur që të qojë për para këtë projekt, normalisht në ndërshtetjen e madhët e partnerve tanë nga Bashkimi Evropian dhe nga SHBA. Unë besoj shumë që së shpejti punimet në këtu do të përfundojnë dhe qytetarët të dy anët e Ibrit do të lëvizin lirshëm. Do të punojmë shumë edhe në qeverinë e ardhshme që këtë pjesë të vendit ta integrojmë plotësisht brenda sistemit juridik dhe ekonomik të Kosovës. Do të punojmë shumë me komunitetin serb në anën tjetër të Ibrit për të integruar, për t'u treguar atyre që janë qytetarë të barabartë të Kosovës. Në anën tjetër, ministri i sportit në largim Kujtim Shala u shprej kënaqur me ecurinë e punimeve në stadiumin Adem Jashari, duke thënë se ato do të përfundojnë brenda afateve të përcaktuara. Po, përpiqemi që si vjet mrim para kualifikimet për klubet tona, me nga jo që shihet punet po ecin sipas dinamikës paraparë, presim që këto punimet finalizohen në afatet që kemi përcaktuar me kontratën që kemi lidhur me operatorin ekonomik. Hoti ka shtuar se qeverisja e tij do të punojë shumë me komunitetin serb në Mitrovicë për të integruar plotësisht atë, sepse sipas tij janë qytetarë të barabartë të Kosovës. E kandidati për kryeministër nga koalicioni PDK, AK dhe Nisma Ramush Haradinaj ka vizituar disa fshatra të PE-s ku ka takuar qytetarët të kësaj anës si dhe ka bërë homazhe tek varezat e dëshmorëve. Ai me këtë rast u shpres se nderimi më i madh që mund t'ju bëjë dëshmorëve është kryerja e punëve të atdheut. Ramush Haradinaj, i nominuar për kryeministër nga koalicioni PDK AAK Nisma, ka zhvilluar një takim me disa qytetarë të fshatrave të PE-s duke marrë pjesë edhe në përkujtimin e të rënve në luftën e fundit në Kosovë. Haradina i shtoi se i vjen shumë keq që i vjen të mungoj në disa aktivitete përkujtuese për bashkëluftëtarët e tij, duke shtuar se mënyra më e mirë për t'i nderuar dëshmorët është kryerja e punëve për atdheun. Prezenca ime është si bashkëluftëtar sot, atë sa po ndihem mirë me ju, atë po vjen keq se mungoj në shumë prej këtyre përkujtimeve, në shumë prej këtyre nderimeve. Mirë po, ka dy fjallë që mujme i thonë për baranin, për lugun e baranit, po që i shkojmë krejt duke gjinit. Në të kohë të shtira, kë ven edhe provimin. Pra barani, lugu i baranit, ashtu si dikur më herët në histori, edhe provimin. Do të tëtë në sfidën e liris, ini balhapun, ini mender, ini me ftyrën e juj, me nerin e juj. Pika e parë ndalesës së Haradinajt ishte fshati Baran, ku është zbuluar përmendorja e dëshmorit të kombit Feta Selqa. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta foli Gazmend Syla, i cili tha se çdo herë që përkujtohen dëshmorët, freskohet kujtesa se ku ishin, ku janë dhe ku po shkojnë. Bashkë të torë tonë po bashkohen, po rështohen drejt. I këm pas disa përshorjet vogla, pak për barektarizm se kush ishe ma i zotin luft e kush ma pak. Pak në përparti politike, u bom thuja si armiq, ta shë kemë kuptu drejt, se tu i konë bashkë, muna mi u dalë për baltën e sfida që në apresin për bara.
Ndërsa në emër të këshillit organizativ të fshatit Musa Krasniqi tha se janë të buar për ta përkujtuar dëshmorin e kombit Fetas Selça dhe për të zbuluar shtatorën e tij dhe pllakën përkujtimore për dëshmorët e rënë. Ne tani po bëjmë më së paku për Fetahun, Islamin, Ardianin, Muharremin, Osmanin, Serbezën dhe Zymerin, kur e dim që ata sakrifikuan në çdo gjë, dhe jetën, rënë në altarin e lirisë, që ne sot frymojmë lirshëm dhe po gëzojmë lirinë. Andaj, kur mos i harrojmë dëshmorët e kombit, se historia mund të përsëritet dhe gjeneratat e reja kur nuk do të na falin. Kandidati për kryeministër ka qëndruar edhe në fshatrat Kryshec, Rashiq, Logj dhe Graboc të komunës së Pejës, me që rast ka zbuluar pllakat përkujtimore për shtëpit që gjatë luftës kanë shërbyer si shtabe. A diti ne, së kemi një manet. Ndërsa që kryeministri në largim, Isa Mustafa, ka përfaqësuar mbrëm vonë për herë të fundit Kosovën në një takim jo formal në Bruxelles. Në një intervistë për Deutsche Welle, Mustafa ka rritheksuar se qëndrimi i BE-s ka rritë demarkacionit të Kosovës, mbetet i njëjtë dhe kusht për liberalizimin e vizave. Kryeministri në detyri Kosovës Isa Mustafa ka përfaqësuar për herë të fundit Kosovën në takimin në Bruxelles të thirrur nga përfaqësuesja e BE-s për politikën e jashtme Federica Mogherini. Takimi ishte përgatitor për samitin e Triestës dhe një shans për shqyrtimin e perspektives evropiane. Pas takimit, kryeministri Mustafa në një intervistë për Deutsche Welle ka deklaruar se me Mogherinin ka biseduar për bashkëpunimin e deritanishëm, por edhe për çështjet të cilat e presin Kosovën në të ardhmen. Unë shpreha për kushtimin e Kosovës, për perspektivën evropiane, se ne pa marrë parasysh që tani kemi hyrë në procesin e zgjedhjeve, do të ndjekim rrugën e që na qënë perspektive evropiane. Besim të përkushtuar për bashkëpunimin e regional dhe për avancimin e raporteve tona me vendet e Balkanit përëndimor. Mustafa shpreu gjithashtu se Mogherini ishte interesuar që në Kosovë të vazhdojnë proceset e nisura, pavarësisht faktit që ky vend është futur në fushatën parazgjedhore. Vlerësojmë se nuk kemi rrugë tjetër, do të qytetarëve të sigurojmë liberalizimin e vizave dhe pashtu do të implementojmë marrëveshjet cilat i kemi arritur. Mustafa theksoj se demarkacionin betit kusht për liberalizimin e vizave, ndërsa lidhur me deklaratat e kandidatit për kryeministër Ramush Haradinaj se brenda 3 muajve do të mund të bëj liberalizimi, Mustafa tha se në bashkimin evropian nuk ka parë ndonjë ndryshim të qëndrimit rreth demarkacionit dhe vizave. Në qofë se Zoti Haradinaj ka gjetë ndonjë instrument tjetër, a i mund të bëj mirë përsa, po shofun këtu në bashkimin evropian nuk ka ndryshim të qëndrimeve tyre, prandaj edhe në qofë se sot do të ratifikohej, nuk arrin për 3 muaj të bëhet liberalizimi e lema pa ratifikim, janë deklarata populliste, deklarata të fushat. Shqipëria në këtë takim u përfaqësua nga kryeministrin e detyr Edi Rama, Serbia me një kryeministër që së shpejti do të marrë postin e presidentit, ndërsa Maqedoninë e përfaqësoi mandatari qeverisë së re Zaev. Vendet e vetme të përfaqësuara me kryeministër të plot fuqishëm ishin Mali i Zi dhe Bosnjë Hercegovina. I pari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka takuar sot pemtarët e kompanisë Agrovision, me të cilët ka biseduar rreth punës së tyre. Veseli u ka premtuar atyre se me fillimin e ri nga 1 janar i vitit 2018, parashihet sigurimi i produkteve bujqësore, ku në rast të fatkeqësive natyrore do të kompenzohen deri në 70%. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, i ka siguruar pemtarët se nga 1 janar i vitit 2018 me platformën e fillimit të ri, parashihet sigurimi i produkteve bujqësore, ku në rast të fatkeqësive natyrore do të kompenzohen deri në 70%. Këtë premtim, kreu i PDK-s u dha pemtarve gjatë një vizite në pemtarin Agrovisioni, ku janë të mbjella 45 hektar me mollë dhe me dardhë. Fatkesit natyrore cilat i kanë shkaktuar shumë dëme, tek jun nga 200.000 euro, më tha këto përmeri protobanist 450.000 euro, tha dëm i pranuar nga institucionet, nuk po flasë për dëme në cili është i pretenduar, si mund tjetë edhe ma shumë, rralë, po cili u konstatu 450.000 euro. E kam ta dhe tjetër kom po e thama e këtu të ju, që nga data 1 janari 2018, do të jetë në fuqi
mbrojtja e produkteve bujqësore, në cilat participimin e rreth 70% do ta bën buxheti i qeverisë Republikës Kosovës, po dinë edhe interesin e ju që të participoni me 20-30%. Si pas Veselit, një nga elementet që është treguar kur është investuar që ka pasur sukses është bujqësia. Prandaj, si pas ti, fillimi i ri ka në plan të parë zhvillimin ekonomik dhe përkrajen e prodhimeve vendore. Labinot Spaju, pronar i Agrovisionit, tha se që nga fillimi i prodhimeve në vitin 2009-2010, çdo vit kanë marrë grante nga Ministria e Bujqësisë, çka ju ka ndihmuar shumë edhe në ecjen përpara, pavarësisht se ka probleme gjatë rrugës të cilat duhet të eliminohen. Është faktike që në 2010 na kemi filluar me marr grantin e parë. Edhe vitin e kaluar 2016 kanë qenë i fundit që marr çdo vit grant në mënyrë konstante. Bile kanë erë për hir transparencës ku marr edhe rolin e zëdhënësit të ministrisë. Ju këmë thonë farmerët që vëmë këmë fitu me 77 pikë. Ti nëse ki pikë ma shumë, më interesohë se tu ka po padrejësi. Në kuptimin se na kemë konsideru si një proces transparent. Na është faktike se 7 vite e rënë ke marë grantë. Ke marë 2-3 vite me mbilë si përposhet reja. Një vetë kemi marë me vojë 4 doma të reja frigoriferike, se nuk e potencum, këtu kemi kapacitet për dikon 1.000 tënë me i rujtë frutat. Të tre. A i prodhojmë dikon në kushte optimale deri te 2000 tonë. Në vitin 2006, në Lugagji, tre partnerë kanë privatizuar 120 hektar nga 40 hektar se cili, ku tani veprojnë në tre biznese. Ju sjellim një lajm tani rreth raportimit të mbrëmshëm të televizionit tonë për gjendjen e rëndë shëndetësore të voglushit nga Feriza i Senat Bislimi. Qindra qytetarë sot kanë ndihmuar dhe kanë shprehur gatishmëri ta ndihmojnë 7-vjeçarin i cili vuan nga një sëmundje që i rrezikon paralizimin e qafës dhe shtyllës kurrizore. Senati dje me lot në sy tha për Tribuna Channel se nuk ishte shpresë për jetën, por sot me njëherë erdhën ndihmat e qytetarëve dhe institucioneve për të. Spitali Bahçeçi ka marrë përsipër të merret me kurimin e tij, ndërsa kuvendi komunal i Ferizajit ka konfirmuar se familja e Senatit është në listën për ndarjen e banesave. Për këtë arsye, Tribuna Channel ka anuluar aktivitetin e ditës së nesërme që do të ndihmonte bashkë me qytetar këtë familje. Televizioni falënderon të gjithë që në çfarëdo mënyre e ndihmuan Senatin. I urojmë shërim të shpejtë. Agjencia e Meteorologjisë së Kosovës ka organizuar një aktivitet me rastin e shënimit të ditës së meteorologjisë. Drejtori i përgjithshëm i kësaj agjencie, Frim Namani, vlerësoi se Agjencia e Meteorologjisë së Kosovës bashkëpunon me të gjitha agjencitë rajonale dhe ndërkombëtare. Me rastin e shënimit të ditës së meteorologjisë, Agjencia e Meteorologjisë së Kosovës ka shënuar një serë aktivitetesh. Pjesë e aktiviteteve ishte shënimi punimeve të metaleve të çmuara, ku kryen aktivitete meteorologjike të cilat janë në shërbim të bizneseve, institucioneve shtetërore, si dhe në shërbim të personave fizik. Drejtori i përgjithshëm i kësaj agjencie, Afrim Namani, tha se Agjencia e Meteorologjisë së Kosovës bashkëpunon me të gjitha institucionet rajonale të meteorologjisë, si dhe tregoi se ky agjencion tashmë është pjesë e dy organizatave ndërkombëtare të meteorologjisë. Agjencia e Meteorologjisë Kosovës ka bashkëpunim me të gjitha dikasteret e infrastrukturës së cilësisë, si doganat, bizneset e tjerë. Në sferën ndërkombëtare, Agjencia e Meteorologjisë Kosovës bashkëpunon me të gjitha institucionet rajonale të meteorologjisë. Që nga viti 2010, Agjencia e Meteorologjisë Kosovës është anton ndërlidhës i Shoqatës Evropiane të Instituteve Nacionale të Meteorologjisë, ku vazhdimisht merr pjesë në projekte sidomos të ndërkrahasimeve laboratorike, kurse në vitin 2016 u bë antar i asociuar i organizatës për bashkëpunim evropian për meteorologji ligjore. Ai mëtej ka vlerësuar lart përkrajin e Bashkimit Evropian dhënë këtij agjencioni. Gjatë këtyre viteve, Bashkimi Evropian vazhdimisht ka mbështetur Agjencinë e Meteorologjisë Kosovës përmes projekteve në ngritjen e kapaciteteve si në furnizim me pajisje, po ashtu edhe në anën profesionale përmes trajnimeve, siç ishte projekti i fundit lëvizja e lire mallrave. E pranishme në këtë takim si përfaqësuese e zyrës së BEIS në Kosovë, Korine Delje, tha se dita botërore e meteorologjisë duhet të shfrytëzohet si një mundësi shumë e mirë për të promovuar meteorologjinë në Kosovë, duke vënë në theks veçantë bizneset.
Dita botërore e metrologjisë është një rast për ndërgjegjësimin dhe promovimin e rëndësisë së metrologjisë në Kosovë, sidomos për bizneset. Metrologjia është gjithëmelore për zhvillimin ekonomik dhe social të një vendi, si dhe është jetike për jetën të cilën e bëjmë. Duke harmonizuar legjislacionin vendor me kërkesat e BE-s, biznesi apo komunitetet e bizneseve të Kosovës do të përfitojë mundësi nga tregu i vetëm apo i përbashkët i BE-s me 500 milion konsumator për produktet e tyre që t'i plasojnë atje. Natyrisht qeveria e Kosovës ka një rol kyç për të luajtur në ngritjen e cilësisë kombëtare të infrastrukturës dhe institutit, si dhe lehtësojnë dhe mundësojnë harmonizimin ndërkombëtar. Në këtë aktivitet u theksua fakti se Kosova ka qenë një vend i suksesshëm në tregtin ndërkombëtare brenda kuadrit të OBT dhe BE-s, dhe vendi ka nevojë që të ketë sistem meteorologjie konform standardeve të Bashkimit Evropian dhe të njohur në nivel ndërkombëtar. Në vazhdim është koha për lajmet ndërkombëtare, ju ftojmë të ndiqni në blok. Ish presidenti amerikan Barack Obama ka bërë thirrje për angazhim ndërkombëtar, ku ka folur për para 10 mijëra njerëzve të mbledhur në Berlin. Ne nuk mund të fshihemi prapamureve, tha Obama, i cili diskutoi për demokraci dhe përgjegjësinë globale me kancelaren Angela Merkel. Ky ishte fjalimi i parë i Obamas në Evropë, që kur u largua nga shtëpia e bardhë, pasi vlerësoi kancelaren gjermane si një lidere që ka bërë një punë të jashtëzakonshme, Obama mbrojti politikat e ndërmarra gjatë presidentës së tij dhe vlerat e demokracisë liberale të promovuara nga dy liderë. Ndërkaq, duke ju referuar rritjes së nacionalizmit dhe ksenofobisë në disa vende të botës, Obama tha para turmës se ne duhet të kundërshtojmë ato tendenca që shkelin të drejtat e njerëzit, shtypin demokracinë ose kufizojnë liritë individuale. On behalf of my colleagues at the American Embassy in Syria. Zyrtari amerikan Hoyt Brian Yee mbrëm ka kërkuar nga vendet e Ballkanit që të mbrohen nga përpjekjet e Rusisë për ta shtuar ndikimin në rajon dhe për shkatërimin e lidhjeve me Perëndimin. Ne natyrisht mbesim me shpresë se Rusia do të luajë rol konstruktiv në Ballkan, siç ka vepruar në të kaluarën, por ne duhet të jemi vigjilent, të gjithë ne, duke e shikuar se çka po përpiqet të bëjë Rusia, ka thënë zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Hoyt Brian Yee pas takimit me kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vučić në Beograd. Ndërkaq, ai ka cituar edhe një përpjekje të dyshuar për grushtet në tetor të vitit kaluar, për të cilin autoritetet ishin shprehur se Rusia ishte dyshuar me qëllim që të mos lejojë antarësimi Malit zi në NATO, dhe përpjekje e shtuar e Rusisë për të arritur varësi ndaj Rusisë për furnizim energji. Po ashtu, ai tha se Serbia dhe vendet e tjera të Ballkanit duhet të shtojnë reformat e nevojshme për antarësinë në Bashkimin Evropian. Should fulfill their promises and produce. When was the last time Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka dënuar rrjetin e informacionit në mediat amerikane nga hetimet e inteligjencës që po kryen në lidhje me sulmin në Manchester? Përmes një deklarate të lëshuar nga shtëpia e bardhë, presidenti Trump thotë se këto dalë informacione janë shumë shqetësuese. Ishin një kërcënim serioz për sigurinë tonë kombëtare, thot Trump, duke shtuar se gjatë administratës së tij do të marr fund dalja në media informacioneve hetimore. Deklarata e presidentit amerikan i referohet rastit të dijshëm ku në mediat amerikane u publikuan fotografi nga skena e krimit në stadiumin e Manchester, ku kamikaze ISIS vrau 22 persona. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webpaqen gazetatribuna.com si dhe kanalin ton zyrtar në YouTube Tribuna Channel. Pas pak nga ora 20, ju lë në shoqëri të emisionit Sportiv Arena për të njohur me më të rejat nga sporti. E ne bashkë do të shihemi në edicionin Kontakt në mbrëmje. Mirëmbeshi, deri atëherë, kaloni mirë.